Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Mjeku zbulon sekreti. Ja se si të ullin tensionin e gjakut në kushtë të stëpije me këto receta. Tensioni lartë i gjakut është një problem shumë i përabur shëndetsor. Nëse nuk trajtohet si duhet, hipertensioni mund të kthejrë në një problem mjaftë shqetsues madje katastrofik a i mund të shkaktoj diabet, sëmundje kardiovaskulare, probleme me e trurit dhe sëmundjeve të veshkave. Në këtë video të të mësoni se si tull një tensioni në përmjet disa hapave të thjeshta. Ndryshimet e vogla luaj një rol të madhë edhe në ullje në tensionit. Ullje e tensionit të lartë nuk kërkon ndryshime madhore në stilin e jetesës. Njaftojnë hapa të vejgjil për arritje të më mëdha për këtë mision të rëndësishëm për shëndetin. Një prejtyre është të, të umbisni në peshë. Dhe i më tani ekspert të thone se rënja në pesh është api më efikas për ullje në tensionit të gjakut. Si pas ekspertve, edhe humbja e 2 kg mund të ullë tensionin e gjakut. Ledzoni gjithmon etiketat e ushqimeve dhe evitoni kripën. Kripa është nga produktet më tinzare që gjenë rrugën në truezën tonë vazhdimisht. Ushqimet industriale që blje në supermarkete janë të tajmbushura me produktin e kripës. Sa e si a ja rekomenduar ditore e kripës për njerëzit që vuaj nga tensioni lartë, është të rreth 1500 mg në ditë. Por kjo është ekuivalente me një maj lugje qaj. Ekspertët rekomandojnë që kur blini ushqime të gatshme në supermarkete, lexoni me kujdes etiketën që zbulon sasinë e vërtetë të kripës. Produktet më të kripuara janë ato të brumrit, picat, prosciutat, salamrat, supat dhe paninat e gatshme. Filloni dhe lëvizni sa më shumë. Ekspertë të rekomandojnë të kryeni të paktën ore në dit aktivitet fizik për 5 dit me radhë. Zgjith një aktivitetin tuaj të preferuar fizik dhe lëviz një më mirë dhe më shëndetëshë. Ngritja pesave të lehta gjithashtu ullua një rol pozitiv në shëndetin tuaj. Ngritja pesave të lehta është një aspekt i rëndësishëm i aktivitetit fizik. Gratë humbasin shumë as muskulare me kalimin e moshës dhe ngritja pesave është të për rime këmbjet. 3. Tregoni kujdes me konsumin e alkohlit Pirja e tepër dhe espesht e alkohlit mund të rrisë në e tensionit të gjakut, dhe ekspertët rekomandojnë që të tregoni kujdes. Stresi gjithashtu duhet të reduktohet Hormonet e stresit ngushtojnë e në të gjakut dhe rrisin tensionin. Stresi i vazhdueshë mund të nëzis dhe të verë në rezik shëndetin kardiovaskular. Këtu përshien ngrënja e tepër gjumi pak dhe abuzimi me substancat të ndryshme dhe alkohlit. Kjo është një arsye përse eliminimi i stresit mund të jetë prioritet për të pasur një shëndet më të mirë. Tensioni lartë i gjakut është një problem shumë i përapur shëndetësor. Hipertensioni, nëse nuk trajtohet si duhet, mund të shkaktojë probleme mjaft katastrofike si diabet, sëmundje kardiovaskulare, probleme me veshka dhe aftësinë e trurit. Medikamentet që njerëzit përdorin që vuajnë nga tensioni lartë i gjakut mund të shoqërohen me probleme të tjera anësore, duke përfshirë këtu marë mëndje pa gjumë si kontraktime të muskujve dhe tjera. Disa produkte që u i gjeni në shtëpi mund t'i i shumë më thjeshtë nëse keni probleme me tensionin si që anë hudra, limoni ose uthulla e mudhës. Hudhra përmbanë substanca sulfuri që ka në aftësinë të ullin nivelin e tensionit të gjaku dhe të largujnë kolesterolin dhe toksinan nga organizmi. Ato stimulojnë prodhimin në oksidin prodhimi i trik dhe regulojnë tensionin e gjakut, duke bërë që të zgjerohen e në të ti. Këshilohet të konsumoni 2 deri në 4 thelpi ullër të freskët në mëngjes, për para se ta ushqime ose para se të flini. Duke ngrënë gjithashtu ullër të gjallë para gatimit të saj të të përfitoni shumë vlera. Gjithashtu edhe uj me lënklimoni mund t'jen një zidje efektive për ulljen e tensionit. Shtryni lëngu në një limoni në një gotë me ujë dhe pini atë çdo mëngjes përpara se të njës, për edhe konsumoni ushqime. Këshillohet që të konsumoni limonin pasi ja ka aftësi për të ruajtur fleksibilitetin dhe funksionin e enëve të gjakut duke ulur kështu tensionin. Gjithashtu, u thullmollë me sot buke është një tjetër produkt me përbërës të veçanë që mund të ofroj edhe lehtësimin për të stabilizuar nivelin e tensionit. Për këtë recetë në vëj, detu huj një maj lukje qaj me sot buke dhe një luk gjedhe me uthull mollë. Këshillohet të konsumoni uthullën e mollës pasi përmban shumë mineralet të dobishme, si kaliumi, magnezi, kalciumi që janë në thelbësore edhe në qarkullimin e gjaku dhe në ullje në tensionit. Përzjeni një luk gjedhe me uthull mollë, një maj lukje qaj me sot buke dhe një gotë me huj. Për rezultate më të mira, këshillohet ta konsumoni këtë të pakton herë në ditë. Një ndërkërcënim e serioze të shëndetit është pa dyshim presioni lartë i gjakut. Kjo gjëndje mund t'i sjellë trupit tuaj një sëmundje dhe efekt anësore shumë shqetësuese. Zhvillohet kur muret e arterjeve të mëdha humbasin elasticitetin e tyre dhe ngurtësohen kur enët e gjakut ngushtohen. Pas Institutit të Shëndetit Publik, niveli vdekshmërisë në vendet ku sëmundjet të cilat shkaktohen për hipertensionit është të rritur ndjeshëm vite dhe fundit. Kjo përshkruhet në rreth 36% të grup moshave nga 25 vjeçësirë sipër, ku burrat janë më të prekurit. Ndshkaktarët kryesor të saj janë stili i jetesës dhe kryesisht ngrënia e ushqimeve jo të shëndetshme. Në këtë video do ju shpjegojmë disa këshilla më të mira për të mbajtur këtë gjendje në nivelet optimale pa përdorur medikamente. Duke që nëse, problemi shfaqet kryesisht nga stili jetesës, ndryshimet e pasura sigurisht që du të fillojnë nga aty. Si pas këshilave të institutit të shëndetit publik, vetë të me 6 hapa të thjesht mund të arini që të mbani dhe të përmirsoni nivele të uajatë të tensionit. është të rëndësishme që të këshiloheni gjithmonë me mjeku në tuaj. Kontrolët periodike të mjeku janë thelbësore për shdo përbaldim të sëmundjesë. Nëse merë një ilace ose kura të forta kundur hipertensionit, mos indërpris një ato pas një arsye, por gjithmon me këshillën e një specialisti. Ndish një hapat të cilat janë më të lehtë për të stabilizuar, duke qëndruar më aktiv. Aktiviteti fizik është të zgjidhja më e mire gjdo së mundje. Ashtu edhe për presionin e lartë të gjakut. Mje këtë rekomandoj në kryerjen e aktiviteteve fizike gjdo ditë, të pak të 30 minuta 5 erë në jam. Kjo mund të ndihmoj në ulljen e presionit të gjakun në trupin tuaj dhe gjithashtu të përmirësoj shëndetin tuaj të, të përgjithshëm. Ullja e temperaturave gjatë sti së dimrit mund të shkaktoj e rritje të ndjeshme të tensionit të gjakut. Arsu kryesore ka të bëjme mungjesë në aktivitetit fizik gjatë dimrit dhe konsumi lart i krypës dhe ngushtimi enve të gjakut për shkaktu temperaturave të ullta. Trupi kufizon qerkullimin e gjakut për të ruajtur temperaturën e brëndshme dhe kësisoj rritet edhe tensioni i gjakut. Ekspertët ka në përpiluar disa këshilla praktike, se si të mbanjë në kontrol tensionin e gjakut, sidomos në stinën e dimrit. Minimizoni qëndrimi në ambjendet i ashtme për të paksuar ndryshimet e befta në barën e punës e zemrës. Shmang një lodhjen dhe ngritjen e peshave të rënda. Vishu një trash për të ruajtur temperaturën e brëndshmet. Bani gjithmonë shall ose doreza për të minimizuar ekspozimin e lëkurës ndaj temperaturave të jashtme. Shmang një alkoolin dhe kafeinën të cilat shërojnë në nxehtësinë e brendshme të trupit. Kujdesuni që të hani shëndetshëm dhe kufizoni gjithashtu edhe konsumin e tepërt të kripës. Në ditën tuaj ushqimore mund të shtoni këto ushqime në mënyrë që të ulni në mënyrë efikase tensionin e gjakut. Lule radhicja Lëradhiqa në zitë eliminimin e kripës nga organizmi në përmjet urinës. Lëradhiqa është e pasur me magnez që zgjeron e të gjakut përmjërson qarkullimin e ti dhe largon toksinat nga zemra. Brokoli është i pasur me kalium, me fiber, magnes, vitaminët C dhe kalcium që si pas studimeve, ndihmon në ulljen e tensionit të gjakut. Një gjusën filgjani me brokoli në ditë për mbandozën ditore të rekomanduar të vitaminës C. Kë vitaminë është antioksidant që promovon të tensioni normal të gjakut. Peshku Peshqit janë të pasur me omega 3, plot me vlera për shëndetin kardiovaskular. Ato ullin rezikun e tensioni të gjakut dhe ataku në zemër. Peshqit më të mirë janë në sëlmoni e gërë troftas kumbrija toni merluci dhe arenga. Studiuesit rekomandojnë të pak të ndyracione peshkur në ha. Peshku ja. Spinaci Spinera që është një burim i pasur i kaliumit dhe magnezit, që mbajnë tensionin e gjakut në nivele të qëndrueshme, por eliminojnë në kripën e tepër që është përgjegjës për tensionin e lartë. Vëmendje, informacione në këtë video kanë në përqëllim që të plotësojnë, të mos në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesit e si kujdesit tuaj shëndetësor. Me nuk kanë në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tuk.